Ruane Bilçika. Kjo fushat denigruese e oligarkisë politike, ekonomike e mediatike ndaj Engeled Alibeajt që po shikoni çdo ditë në media e rrjetet sociale, tregon frikën e tyre për një orientim politik dhe ideologjik të djathtë dhe për më tepër antikomunist të Partisë Demokratike. Në të gjithë karrierën e tij politike, zoti Alibeaj ka dëshmuar që personalisht është i tillë dhe këtë e ka bërë me akte politike jo sot por herët, kur Berisha kishte pushtet absolut. Ka shumë gjëra, por mjafton vetëm akti kur votoi kundër ish hetuesve të sigurimit të shtetit që Berisha i çoi në gjykat kushtetuese pasi rrëzuan akuzat për korrupsion të Ilir Metës në 2013-ën, por edhe fakti se vjen gjenetikisht nga një familje fisnike me kontribute të spikatura patriotike e përndjekur politike e diktaturës komuniste. Djemt dhe shërbëtorët e blokut komunist dhe spionët e sigurimit të shtetit në media nuk mund ta pranojnë dot këtë fillim të fundit të pushtetit të tyre që nga 45-a në Shqipëri. Përcaktimi i kriterit antikomunist në kushtet e PD-s për mazhorancën në përpjekjet për të zgjedhur një president me konsensus ka tërbuar komunistët jo vetëm në Partinë Socialiste që e shohin me të drejtë një kurs të tillë të PD-s dhe të djathtës shqiptare si një rrezik për establishmentin aktual të Shqipërisë. Pikërisht ky rrezik, kjo frikë ka bërë aleancën e qelpsirave të bashkohet makinës propagandistike të Baltës kundër tij, sipas parimit grek gënje se diçka do të mbetet. Viktimat të monopolizimit të opinionit publik nga oligarkia postkomuniste janë shqiptarët, të cilëve vazhdon të bëhet lavazh druri me metoda komuniste, por me mjete agjiprop më të sofistikuar që i quajnë analist. Interesi i tyre është që PD të vazhdojë të kontrollohet nga linja komuniste e Berishës sipas akordit katovician të 91-shit. Mishin tuahaj po kockën tuaruaj komunistëve. Pikërisht këtë akord kërcënon të prish politika antikomuniste Alibeajt në krye të PD-s. Dje lexova në Facebook një thirrje të kolegut ton të mirënjohur Marash Mirashi për detyrimin që ka spak të hetoje verifikoj edhe pasuritë e gazetarëve milioner për të parë se si janë vënë ato me qëllim që publiku të kuptojë arsyet e helmit që merr çdo ditë prej tyre për interesat të establishmentit politiko-mafioz të Shqipërisë që i paguan. Publikimi i të dhënave personale të pagave nxori në dritë disa prej tyre, por kjo duket se nuk mjafton. Shqiptarët kanë të drejtën të informohen se si e sa paguhen me taksat e tyre dhe paratë e oligarkisë ata që i mashtrojnë çdo ditë në media, për të bërë edhe dallimin midis gazetarëve të vërtetë dhe hanxharëve të mafiës politiko-ekonomike mediatike të Shqipërisë. Këta nuk janë gazetarë, por vegla të oligarkisë. Ja çfarë ka thënë për ta një prej gazetarëve më të shquar të botës, Indro Montanelli, për këtë lloj gazetarie gazetarësh. Po ne jemi për herë të paguar pak sepse ky zanat nuk bëhet për lek, përkundrazi. Në rast se takoni një gazetar të pasur, mos e besoni, gazetaria nuk të çon në pasuri, mund të të çojë në mirëqenie, për hir të së vërtetës. Unë nuk ankohem, kam aq sa më mjafton, bile edhe më shumë për të jetuar mirë. Por një gazetar i pasur është një gazetar që çelber sepse ka shfrytzuar zanatin për të arritur qëllime të tjera. Një gazetar që sklavëron zanatin duke i kërkuar ndjes prokurorit, unë do ta pushkatoja. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.